Mungesën e Edi Ramës dhe ministrave të tij në seancën plenare që i paraprin protestës së opozitës e vuri në pas Ali Berisha. Çdo bëni ju ditën e protestës, këtu më thoni jam thonë. Kur dy ditë para protestë ja keni mbathur në të katër anë. Ku do futi ju ditën e protestës? Demokratët i dhanë jetë planit të tyre dhe shfrytëzuan seancën plenare për të bërë thirrje për pjesëmarrje masive në 27 janar. E janë të diktojmë bashkimin më të madh, fundin e qeverisë paligjshme për të hapur rrugë një qeverie të ligjshme antimafia, një qeverie antivarfëri, një qeverie të reformës në drejtësi, të shtunën në orën 12 përballë të keqes. Lulzim Basha renditi arsyet sepse shqiptarët duhet të dalin të shtunën në shesh. Ne duam të njëjtën gjë. Një shoqëri ku ka një drejtësi të barabartë si për Sajmir Tahirin, ashtu edhe për Dritan Zaganin, si për Erion Veliajn, ashtu edhe për Ardit Gjoklajn, si për Vir Manushin dhe për dy qangjit që mbajnë fëmit me stërmundimin e përditshëm e përnatshëm. Sali Berisha shkoi edhe më tej dhe bëri një ftesë të pazakontë. Krahasisht të përndjekurve dhe studentëve kërkoi që edhe fëmijët të bashkohen protestës së opozitës. 27 janari është një ftesë për të gjithë fëmijët e Shqipërisë që kanë tre vakte të ushqim në ditë, të kujtohen se bashkëmoshatarët të tyre 10% e tyre kanë vetëm një vakt të ushqim në 24 orë. Ndaj bashkohun me prindrit tuaj në 27 janar të protestoni. Kundër përgjigje e socialistëve nuk mungoi, për mazhorancën drejtuesit e opozitës po e përdorin protestën për qëllime personale. I pari që akuzoi Tauland Balla ishte ish kryeministri. Kur prokuroria njofton thirrjen dhe marrjen pyetje të Shkëlqen Berishës, i babai i tij i bën thirrje shqiptarëve që o burrat rrëzojmë këtë qeveri e këtë shtet ligjor. Kryetari i grupit socialist nuk kurseu as Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin. Çfarë fituan protestuesit e Partisë Demokratike në 18 shkurt? Protestuan për 3 muaj me radhë në çadër që Lulzim Basha të merrte avokatën e popullit, shkonte në një gjyq, Xhaferi Sufi kundër Shqipërisë. Ju dashur protestues që do vini 27 janar, arsye e protestës 27 janarit janë paratë e pallatit, se Lulzim Basha kërkon paratë e pallatit. Dilin protest, edhe ju demokrat thjesht të ndershëm, dilni për drejtorët e LSI-s, dilin protest, bashk edhe me të akuzuarit e vrasjeve të 21 janarit. Seanca plenare nisi me betimin e dy deputetëve të rinj, Silva Caka dhe Dritan Bici, të cilët zëvendësojnë deputetët e PDU-s dhe LSI-s, që ju hoq mandati për shkak të dekriminalizimit.